që beson vetvete dhe që nuk e ul kurrë kokën para askujt. Prandaj sonte le të bashkohemi. Zoti e bekoftë Lidhjen Demokratike të Kosovës. Zoti e bekoftë Kosovën. Ju faleminderit shumë. Siç e do rendi nën duartrokitjet e mdhaja tuaja, le ta presim e mirëpresim për një fjalë rasti presidenten e 6 dhe të 7 të Republikës Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, faleminderit nga zemra. Më të dashur qytetarë të vendit tim, të dashur përkrahës të Lidhjes Demokratike të Kosovës këtu në këtë sallë, anembanë Kosovës e në mërgatën tonë. Mërgatë e dashur që sytë dhe zemrën e keni gjithmonë me Kosovën. Të rinj e të reja që votoni për herë të parë. Gra e nana që zgjoheni çdo ditë me frikën që fëmijët tuaj mund të marrin rrugën e mërgimit. Rugovistë të përbetuar. Familje nga e gjithë Kosova. Popull i dashur i Republikës së Kosovës. Po e rinisim këtë rrugë më të bashkuar dhe më të fortë se kurrë, me besim të pathyeshëm në Zot, me besim në shtet e me besim në familje. Po e nisim duke e lidhur besën me njëri tjetrin e duke u betuar para popullit e para Zotit se këtë shtet që e kemi amanet të Rugovës e të dëshmorëve nuk do ta lëmë që të shkatërrohet nga përçarjet, por do ta ndërtojmë edhe më shumë, do ta zhvillojmë edhe më shumë, do ta integrojmë edhe më shumë e do ta mbrojmë edhe më shumë. Po e rinisim këtë rrugë. Po e rinisim këtë rrugë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po e rinisim këtë rrugë të gjithë së bashku në këtë shtëpi të madhe, nga shtëpia jonë e përbashkët, ku rëndon mbi supe trashëgimia më e çmuar politike, e cila ka trasuar rrugën e mbijetesës sonë kombëtare dhe të krijimit të shtetit më të ri të Evropës, Republikës së Kosovës. Po dhe e vazhdojmë këtë rrugë pikërisht aty ku kishte nisur me tri postulatet e shenjta: liri, pavarësi, demokraci. Dua qysh në fillim t'ju them faleminderit. Faleminderit të gjithëve për përzemërsinë, për gjithë mbështetjen dhe dashurinë që na dhatë në këtë rrugëtim të bashkimit tonë. Faleminderit që nga veprimtarët dhe aktivistët tonë në çdo fshat, në çdo qytet e në çdo lagje, e deri te kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku për përkrahjen e madhe që ma dhatë. Me Lumirin, kandidatin tonë për kryeministër dhe me secilin prej jush, jemi bashkë në misionin tonë për një Kosovë më të fortë e më të pathyeshme. Kosovën që ecën përpara me rininë e saj, Kosovën që askush nuk do të mund t'ia ndalë hapin, Kosovën që na e lan amanet, ata që e bën të mundur që ne të qëndrojmë sot këtu, pa frikë në një republikë të lirë e demokratike. Prandaj kushtrimin tuaj, kthehu në shtëpi, e kam kuptuar si imperativ politik e moral për rikthim te vizioni i Kosovës që nuk u ndërtua mbi përçarje, por mbi shtetformim, mbi dinjitet dhe mbi aleancën e pathyeshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me botën demokratike. Prandaj sot e themi para jush se jemi bërë bashkë në këtë shtëpi politike për të vazhduar një mision i cili nuk është përfunduar akoma. Duke u bashkuar rreth trashëgimisë së presidentit historik Ibrahim Rugova e duke riafirmuar se Kosova nuk mund të jetë asnjëherë instrument i kalkulimeve të ngushta politike, sepse është projekt i sakrificës dhe i besimit. Prandaj edhe e kam pranuar këtë përgjegjësi me vendosmëri dhe me vetëdijen e plotë se pikërisht ky është momenti për ta kthyer Kosovën në rrugën e saj të natyrshme, të fortë brenda e të respektuar jashtë, të bashkuar përbrenda e të palëkundur në miqësinë me aleatët tonë, sepse vetëm kështu Kosova e mban premtimin e saj historik dhe vetëm kështu i mbetet besnike sakrificës së dëshmorëve e martirëve, të cilëve u jemi përjetë mirënjohës. Motra e vëllezër, ka njerëz që thonë se rugovizmi është vetëm histori. Ka njerëz që thonë se rugovizmi i takon veç të kaluarës. Por unë ju them sonte, rugovizmi nuk është relikt i së kaluarës. Rugovizmi është ideja më moderne që ka njohur populli shqiptar në historinë e ekzistencës së vet. Prandaj, rugovizmi i takon së ardhmës, sepse Rugova kuptoi shumë herët diçka që të tjerët akoma nuk e kanë kuptuar. Shteti nuk mbahet me zhurmë e me kaos. Shteti mbahet me dije, me aleat, me institucione dhe me dinjitet. Kur të tjerët mendonin vetëm për pushtet, Rugova mendonte për Kosovën në Evropë dhe për miqësinë e përhershme me Amerikën. Kur të tjerët mbillnin frikë, Rugova mbillte shpresë. Kur të tjerët shanin e përçanin, ai ndërtonte miqësi me botën demokratike. Kur të tjerët e përqeshnin e kërcënonin, ai i ofronte, ai i bashkonte dhe ai i bënte pjesë të institucioneve. Dhe sot, sot shikoni përreth, në një kohë përçarjesh dhe në një kohë arrogance politike, a nuk duket rugovizmi më aktual se kurrë? Unë them po, po të madhe, sepse rugovizmi është politikë me moral, rugovizmi është shtet me dinjitet, rugovizmi është Kosovë perëndimore, demokratike dhe krenare. Rugova asnjëherë nuk ndërtoi kult force, ai ndërtoi kulturë shteti. Në kohën e propagandës, manipulimeve e polarizimit, është pikërisht rugovizmi. që mbetet ideja më e avancuar politike shqiptare që e mbron interesin tonë kombëtar. Prandaj, le të vijnë e t'ju dëgjojnë juve e ta shohin se rugovizmi jeton fuqishëm, sepse ndërton shtet të fortë pa e humbur njerëzoren dhe demokraci të fortë pa e humbur tolerancën. Sepse Rugova nuk na la thjesht një shtet për ta mbrojtur, por na la edhe një mënyrë për ta udhëhequr atë. Sepse sa herë Kosova ka nevojë për urtësi, kthehet te Rugova. Sa herë Kosova ka nevojë për orientim, kthehet te Rugova. Sa herë Kosova ka nevojë për dinjitet shtetëror, kthehet te Rugova. Dhe sa herë Kosova ka nevojë për bashkim, kthehet te Lidhja Demokratike e Kosovës. Prandaj ngrihuni me krenarinë më të madhe në jetë. Ngrihuni me krenari, bashkohuni për Kosovën që nuk përkulet dhe nuk nënshtrohet kurrë. Kjo është e ardhmja. E tani, më lejoni t'ju tregoj se çfarë do t'i takoj të kaluarës. Të kaluarës do t'i takoj politika që nxit vetëm përçarje e urrejtje mes shqiptarëve. Të kaluarës do t'i takoj politika që ndjell frikën e ndërton armiq imagjinarë. Të kaluarës do t'i takoj politika që kërkon nënshtrim e jo mendim të lirë. Politika që nuk ngopet kurrë nga kontrolli total mbi çdo kend dhe gjithçka. Politika që kundërshtarin e sheh si armik e qytetarin thjesht si një vegël. Prandaj, ne do t'ia lëmë së kaluarës politikës që linçon e shan edhe ata që krejt familjen deri edhe fëmijët në djep ia dhanë lirisë së Kosovës. Politika që fyen nënat shqiptare, politika që fyen gratë heroina, që fyen aleatët tanë të lirisë e që ndëshkon secilin që mendon ndryshe. Kjo është relikt i së kaluarës dhe ne do ta bëjmë pjesë të së kaluarës duke zgjedhur të ardhmen. Faleminderit. Sot dua të flas me ju që e votuat LDK-në në çdo palë zgjedhje që nga vitet e 90-ta dhe që prisni udhëheqje shteti që e nderon këtë trashëgimi. Por po ashtu, dua të flas me ju që mund të jeni zhgënjyer gjatë rrugës e mund ta keni lënë këtë shtëpi politike. Edhe me ju që jeni në mërgatë, që dërgoni parat dhe shpresën tuaj çdo muaj dhe meritoni një shtet që ju merr seriozisht gjatë tërë vitit e jo vetëm 10 ditë para zgjedhjeve. Dua të flas me ju të rinjtë që po mendoni largimin nga Kosova, duke ëndrruar aeroportin si shpëtim, sepse nuk shihni më të ardhme këtu. Në këto zgjedhje, nuk do të zgjedhni thjesht mes partive. Ju do të zgjedhni mes dy mënyrave se si e shohim të nesërmen. Bashkë me ju, ne po punojmë për një Kosovë ku politika flet më shumë për zhvillimin se sa për armiqtë e brendshëm. Flet më shumë për shkollat e spitalet se sa për gjuhën e urrejtjes. Flet më shumë për investimet se sa për konfliktet imagjinare. Ka ardhur koha të dalim nga politika e lodhjes kolektive dhe të hyjmë në politikën e ndërtimit kombëtar, aty ku energjia e një populli të tërë nuk harxhohet duke u grindur me botën, por duke fituar vendin që e meriton në botë. Sepse nuk ka asgjë heroike në izolim. Nuk ka asgjë patriotike në prishjen e miqësive dhe nuk ka asgjë vizionare në krijimin e krizave pafund. Kosova nuk ka lindur për të qenë peng i krizave pafund. Kosova ka lindur për të qenë histori suksesi. E historia e Kosovës është shumë e qartë. Sa herë ka zgjedhur maturinë, ka fituar. Sa herë ka zgjedhur partneritetin, ka fituar. Sa herë ka zgjedhur të ecë me botën demokratike, ka fituar. E ka liderë që jetojnë nga kriza, sepse pa krizë e humbin rëndësinë. Dhe ka liderë të cilët e bëjnë të kundërtën, e ndërtojnë besimin në shtet. E historia do t'i mbajë në mend vetëm këta të fundit, por vetëm të bashkuar mund t'ia dalim. Historia e jonë e ka dëshmuar një gjë të madhe. Sa herë shqiptarët kanë qenë bashkë rreth një ideali kombëtar, kanë triumfuar, sepse forca jonë nuk është vetëm te arma apo te numrat, por te uniteti, te besimi dhe te vendosmëria për mos t'u nënshtruar kurrë para askujt. Edhe një gjë, Kosova nuk ndërtohet duke bërë ndarje rajonale. Nuk duhet të lejojmë një Kosovë të Prishtinës e një Kosovë të Drenicës, një Kosovë të Dukagjinit e një Kosovë të Anamoravës, një Kosovë të qytetit e një Kosovë të fshatit, sepse ka vetëm një Kosovë dhe ajo është Republika e Kosovës, e lirë, e pavarur, sovrane, demokratike dhe e ndërtuar mbi sakrificën e heronjve, martirëve, intelektualëve vizionarë dhe mbështetjes së aleatëve. Dhe kjo Republikë bëhet e fortë vetëm e vetëm kur bashkohemi. Kështu e kemi ndërtuar shtetin dhe kështu do ta ndërtojmë edhe të ardhmen. Prandaj, ky bashkim nuk është bashkim kundër dikujt. Ky është bashkim për Kosovën, për familjet e Kosovës, për punëtorët që punojnë me nder, për fëmijët që i rrisim në Kosovë, për gratë që punojnë çdo ditë e kush s'jau njeh kontributin, për pensionistët që meritojnë dinjitet për angazhimin e tyre jetësor dhe për dinjitetin e shtetit para botës dhe jetë shumë më të mirë brenda. Prandaj, mesazhi ynë sot është i thjeshtë, por i fuqishëm. Bashkohu! Bashkohu jo për një parti, jo për një individ, bashkohu për një Kosovë që dëgjon, punon, zhvillohet dhe ndërton të ardhmen e vet. Sepse rruga e atyre të tjerëve e do qytetarin të lodhur, të zemëruar, të përçarë, kurse rruga jonë, rruga jonë e do qytetarin aktiv, të dëgjuar, të respektuar dhe pjesë të vendimit. Ne nuk kërkojmë që njerëzit t'i harrojnë dallimet, kërkojmë që dallimet t'i kthejmë në forcë për vendin e jo në armë kundër njëri tjetrit. Prandaj, kur ata zgjedhin përçarjen, ne gjithmonë zgjedhim bashkimin. Kur ata zgjedhin zhurmën, ne zgjedhim punën. Kur ata zgjedhin të kaluarën, ne zgjedhim të ardhmen. Ata mund të flasin për kundërshtar, ne do të flasim për qytetar. Ata do të kërkojnë armiq, e ne do të japim zgjidhje. Sepse politika që ndan njerëzit mund të fitojë një ditë, por vetëm politika që bashkon njerëzit mund të fitojë një vend. Prandaj bashkohu është përgjigja jonë ndaj ndarjes, ndaj politikës që na ka mbajtur shumë gjatë në vendnumërim. Bashkohuni sepse bashkimi është zëri i atyre që nuk pranojnë ta shohin Kosovën të molisur nga përçarjet dhe urrejtja. Është thirrje i izolimit. Të ardhmen nga përçarja politike. Dekada të tëra. Ky është i momenteve të tilla. Kosova do të ecë përpara si shtet sovran, si aleate strategjike e Amerikës, si anëtare në NATO dhe si pjesë e familjes evropiane. Ky është përcaktim historik i Republikës sonë dhe këtë përcaktim do ta bëjmë realitet me besimin tuaj. Le ta ndërtojmë një republikë që nuk shihet më si problem i Ballkanit, por si histori suksesi i botës demokratike. Sepse historia dhe koha e Kosovës nuk është në të ardhmen e largët. Koha e Kosovës është tani. Me 7 qershor, ne nuk kërkojmë pushtet për të sunduar mbi njerëzit. Ne kërkojmë besimin e njerëzve për ta ngritur Kosovën më lart. Prandaj, do të zgjidhni shumë qartë mes kaosit dhe maturisë, mes konfliktit dhe ndërtimit, mes politikës që përçan dhe asaj që bashkon, ne zgjedhim Kosovën që ecën përpara. Ne zgjedhim Kosovën që udhëhiqet nga vizioni i Rugovës dhe që nderon sakrificën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ne zgjedhim Kosovën që i jap shpresë të rinjve, Kosovën që nuk jeton nga kriza, por nga puna, Kosovën që respekton aleatët, Kosovën që nuk mban thjesht fjalime për të ardhmen, por e ndërton atë. Dhe si çdo herë në historinë tonë, kur kemi qenë bashkë, kemi fituar. Dhe me 7 qershor bashkë fitojmë përsëri. Ju ftoj në këtë rrugë, ju ftoj në këtë shtëpi, ju ftoj në këtë republikë. Ju ftoj që ta votoni të vetmen shtëpi politike që e bën realitet këtë vizion, Lidhjen Demokratike të Kosovës. Bashkohuni! Bashkohuni qytetarë të dashur për Kosovën që nuk i nënshtrohet frikës, por ecën e pamposhtur me dinjitet, me unitet dhe me shpresë. Rrnoftë Republika e Kosovës dhe populli i saj, i lirë, i bashkuar, i pamposhtur. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Dhe tani e ftoj edhe një herë para jush në skenë njeriun që e bëri këtë bashkim të mundur dhe që do ta transformoj Republikën e Kosovës me zhvillim e investime. Kryetarin Lumir Abdixhiku, që së bashku ta prezentojmë listën e kandidatëve për deputet. Test, test, test. Një, një. Atëherë po fillojmë me prezentimin e listës së kandidatëve për deputet, listës më të mirë në historinë e Republikës së Kosovës. Po fillojmë me numrin 110, Paris Guri. Numër 109, Demokrat Ganijaj. Me numër 108, Valon Prestreshi. Numër 107, Albana Bunjaku. Me numër 106, Korab Krasniqi. 105, Riza Krasniqi. 104, Fitim Havolli. 103, Drenush Maloku Bejtullahu. 102, Jeton Biçkaj. 101, Zoja Lohaj Konjufca. Me numër 100, Sokol Havolli. Me numër 99, kandidatja më e re në listën tonë, Alisa Jetullahu. Me numër 98, Niq Krasniqi. 97, Kushtrim Krasniqi. Me numër 96, Oltion Ahmeti. 95, Ruzhdi Blakaj. Me numër 94, Shukrije Shala. 93, Bajrosh Ymeri. Numër 92, Zaim Thaçi. 91, Pajtesa Aliu Krasniqi. Me numër 90, Armend Ibrahimi. 89, Zeq Tahiraj. Zeq Tahiraj. Numër 88, Dafina Zeka. 87, Robert Ukic. Me numër 86, Bahrije Qunaku Vitia. 85, Naim Hajra. Numër 84, Blerim Sinani. 83, Kaltrina Krasniqi. Numër 82, Shaban Osmanaj. 81, Alban Hoti. Numër 80, Fatmir Memaj. 79, Bes Qerreti. Numër 78, Vedat Jashari. 77, Albolena Bilali. Numër 76, Dasmor Durmishi. 75, Anduena Mekuli. Numër 74, Selman Kolgeci. 73, Najat Ramadani. Numër 72, Naim Behlulaj. Numër 71, Ibush Beqiri. Numër 70, Arta Ajeti. 69, Besim Guda. Numër 68, Gentrit Murseli. 67, Rabije Haklaj. Numër 66, Vesa Piskala. 65, Besim Kodra. Numër 64, Naser Gega. Numër 63, Diellza Shala. Numër 62, Sadri Berisha. 61, Jeton Kelmendi. Numër 60, Visar Xani. Numër 59, Bekim Gashi. Numër 58, Safete Amërllahu. Numër 57, Anila Reçica Llugiqi. Numër 56, Armend Grajçevci. Numër 55, Daut Azemi. Numër 54, Sami Salihu. 53, Elmire Nikçi Rexha. Numër 52, Sami Boroci. 51, Frosina Berisha Ameti. Numër 50, Lulzim Zeneli. Numër 49, Astrit Desku. Numër 48, Arieta Skeraj. Numër 47, Blerim Kuçi. Numër 46, Hysen Çekaj. Numër 45, Ekrem Mustafa. Numër 44, Besa Gaxherri. Numër 43, Shefqet Shehu. Numër 42, Fadil Geci. Numër 41, Festim Kabashi. Numër 40, Arieta Musliu. Numër 39, Kimete Kuka Hasallari. Numër 38, Ferid Agani. Numër 37, Berat Rukiqi. 36, Vjollca Kadolli Halili. 35, Gjeneral Gzim Hazrolli. Numër. numër 34, Bardhyl Hasanpapaj. Numër 33, Kreshnik Çollaku. Numër 32, Brikena Muharremi. Numër 31, Xhafer Gashi. Numër 30, Burim Meta. Numër 29, Arjeta Saliu Abazi. Numër 28, Arben Gashi. Numër 27, Alban Zogaj. Numër 26, Doruntin Maloku. Numër 25, Xhafer Tahiri. Numër 24, Janina Ymeri. Numër 23, Ermal Sadiku. Numër 22, Gjeneral Fadil Hadërgjonaj. 21, Valentina Bunjaku Rexhepi. Numër 20, Shkëmb Manaj. Numër 19, Ekrem Hyseni. Numër 18, Adelina Thaçi Meta. Numër 17, Armend Zemaj. Numër 16, Visar Azemi. Numër 15, Haxhi Avdyli. Numër 14, Besian Mustafa. Numër 13, Fatije Hoti. Numër 12, Hykmete Bajrami. Numër 11, Avdullah Hoti. Me numër 10, Anton Quni. Numër 9, Jeta Statovci. Me numër 8, Ukë Ibrahim Rugova. Me numër 7, Albena Reshitaj. Me numër 6, Jehona Lushaku Sadriu. Numër 5, Lutfi Haziri. Me numër 4, Doarsa Kica Xhelili. Me numër 3, Akademik Kujtim Shala. Me numër 2, me numrin ma të mirë, dy gishta. Me numër 2, kandidati ynë për kryeministër dhe kryeministri i ardhshëm, Lumir Abdixhiku. Dhe me numrin 1, bartësja e listës 1, 1, 3 të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Presidentja e 6 dhe e 7 e Republikës Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu. Ju faleminderit për këtë mbrëmje të shkëlqyeshme, ju faleminderit. Zoti e bekoftë Kosovën.